Tezja, si po ndjesh që kemi po nusën sot? Kam shumë emocione, po jam shumë e gëzume edhe A kam kena të pyetje për të. E ke pyetje? Shumë pyetje. Nani, qa mendon për nusën? Po, shumë e gëzume, kur me gëzume si më po. Ne jam Kunata. Dhe unë jam Tezja. E, na sot, unë i kom jap gjykimet e mia, po sot Tezja kam jap gjykimet e veta për nusën. Edhe e kam një listë shumë të madhe për të, me Po shumë të ma vesh një pyetje. pyetje që po më na mja bo. Mas pari du me ditë si është si gru. A i din këto traditat, me gatu, me fshi. Edhe kum dëgju që është e Amerikës, kështu që do të me qu pare knena. Bravo, bravo, tezja. Që farë tezja ka, ma pëlqen. Këtë Edhe sen e edhe ke. këto mu ma qëri që sa i mirë është, mu ma moj që shto e. Yeah. Qyre nik, tezën e kam që aty. Okej. Tezja është ma e vogla, është e ma e vështira që kjo. Okej. Kështu që sillu mirë, si t'hesh, Ato kam më dash mu Gam, pre, më si t'hesh, do t'mja morë dorën. Ta na i përqaf edhe gjyshën, se gjyshja është dyqysh biznismenke, ka, ka pore shumë. Kështu që ko shefa si biznismenke. Hajde. Ma qysh? Si, a je mirë? Mirë te. Mita jam. Qe, O, pre, pre, pre. dorën. Mu më Edhe tash gjyshës. O, bërë me shafe pak që shi e zemër. Qe, mirë te. Nita, që shi e te? Edhe e kam një shumë të Gjyshën, mirë gjyshën, për ti. gjyshën, gjyshën. O, bukuroshe, o, që shkam. Ore, nik, dorën me. Dore, nik, nik. Mirë t'jera mu të dy duhet qere gjyshës, e? Ja me mua. Dore, dore. Bravo! Teze, para se marrë buka, e, a keni me vazhdu me pyetje? Që që shty na i çikën e vogël, o djalë. Gruja. Musa, a din me maru bok? Po di me përsit me zemër. O, më është me përësit, po tani e përësit, po dush edhe me maru. Po, a di qa bëjnë? Po, po, di me ru. Po, se nas pranojna në sizde. Flizde. Bue, di. Flizde, Bue. flizde. Po, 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 edhe, edhe. Okej. Okej, dhe Krejtin, krejtin. Gjysha, a kina i pyetje te? Po në kom pyetje shumë e bukur, me e mirë s'ka që më po. Me fshi, din, Po, çfarë me fshi? Po, fshi unë. A ki pare? Pare të veta, po. A, Edhe ja, pare ja, të mani. Amerika e fortë. Amerika. A he, a i shën të me Pare, Western Union, a qysh? A, jo, me Western Union, me... Ose në kuferi vjen kështu? Ja të dhejtë. Teze që po duket Hills Restaurant. Shumë bukur, edhe jam shumë unë dhe me nëzis po pres me provu bukën këtë. Sot s'kam hongër sen, të prit për më ardhë të hongër këto, se e di që ushqimin e kanë. Aha, jo na kemi prit veç pak, ama jemi të prit. Gjyshë, sa pëlqen? Qëre. Qyre që qysh din nam, qyre. Që e bukurosh ishe. Faleminderit. Hajde me bojna një gëzuar për nusën që keni sa kur. Hajde gëzuar. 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 Op, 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 op. Hajde teze. Për fillim na ka ardhur sallata. Dy sallata. Am pja nesne me hungër. Gjithë. Gjysha, teze. Shumë ka një tërpi. Se dhe pëse së në sallatë dhe. A bëdhe me... Shumë e mirë. A bëdhe me... Mere pak qëre mishi, se kemi nuk që e mirë kara. Shumë shihet mirë. Shumë, a? Deri sa këta janë konë të i bo pyetje nusës, unë e dosha me a bo një video afër bukës, veç me pa se sa e shishme është, krejt na ka knaq. Edhe buka erdhi, jena duke shiju, edhe besoj lafët i kanë kry me nuse. Yes. A jeni të lumtur? Për tani. Me ka mush bukën, me ka mush barkun hiqe. A të pëlqen ani? Shumë mirë. Boft mirë. Qëre, qëre. Oj te zolu ha buk. Na jena shumë të lumtur me nusën, tash fjala është për vjerrën edhe për, no, nejse për gjyshën edhe për Shumë tezën. faleminderit për nusjet, ushqimin tepër të mirë na ka bën. Kur si ushqimi s'më janë. Edhe për mu faleminderit që më kënaq shumë, tepër jena kënaq, po s'po më lojnë me fu, po mu gjithë më ka dojnë. Shumë e lumtur jena, shumë. Edhe unë, edhe unë, edhe unë jam këtu. Amo, edhe unë, gjithë i kënaq. Yeah!